Unë besoj që Serbia nuk ka nxjerrë mësime dhe nuk ka për të vazhduar të nxjerrë mësime nga ajo që ndodhi në Bajsk. Serbia do të vazhdojë të provokojë, jo vetëm me grupe kriminale të cilët ajo sponsorizon, dhe kemi elementë të cilët sponsorizon aktualisht zëvendës kryeministri i qeverisë aktuale të Serbisë, Aleksandar Vulin, i cili është edhe një nga nismëtarët ose iniciatori asaj që njihet si bota serbe. Këta grupe kriminale mund të përdoren për ta shtrir kufijtë e influencës së botës serbe, ajo që njihet në gjuhën serbe është serbski svet. Pra është një element të cilët Serbia do ta përdore, jo vetëm për të shtrir influencën në botën serbe, por të rritur presionin në opinionin publik në Kosovë dhe sidomos në veri, por edhe njëkohësisht të presionin kundër qeverisë së Kosovës, se bëhet fjalë para disa ditësh ne kishim një takim të cili nuk u realizua ndërmjet kryeministit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë. Gjithmonë presidenti Vučić i përdor këtë situata për të rritur presionin jo vetëm ndaj opinionit në Kosovë dhe qeverisë së saj, por njëkohësisht i përdor atë duke përdorur një gjuhë tjetër me opinionin e tij të brendshëm, por edhe duke përdorur një gjuhë tjetër me sidomos me komunitetin ndërkombëtar.